Juli, duke u përfshirë thellë në analizën e sjelljes së Romeos, vazhdon të përdor fjalë për të shprehur shqetësimin e saj rreth gjendjes së tij. Ajo pohon se Romeo është në panik dhe ka rënë në një gjendje paranoje, shfaqur përmendur intensivisht disa ngjarje apo situata që e kanë trazuar. Ndërsa Juli vazhdon të diskutojë rreth Romeos, ai tregon se ka filluar të ndjehet i trazuar dhe i shqetësuar. Përpjekjet e Romeos për të përballuar këto emocione të rënda përbën një sfidë të madhe, duke e bërë atë subjekt i një atmosfere të tensionuar në shtëpinë e Big Brother. Ky zhvillim emocional i Romeos, i cili ka përfshirë një rënje në paranoje, poshton intrigën dhe nxit shikuesit të ndjekin me kujdes ngjarjet e mëtejshme të kësaj historie. Shtimi i tensionit dhe krijimi i një atmosfere të paqëndrueshme janë elemente që bëjnë që ngjarjet në shtëpinë e Big Brother të mbeten të pasura dhe të ngjarë për ndryshime të papritura.